është thënë se ndërtuesi Shkëlqim Beshiri financonon ngrata Shkëlzen Berishën, por e vërteta është se ai pastron miliardat e zeza të Zenit, familjes Berisha e klaneve mafioze ku është ortak. Pas mitit fals të ndershmërisë së familjes non grata, sy peshkaqeni Shkëlzen Berisha, e ëma motra dhe kunati gjatë pushtetit 2005-2013 në bashkëveprim me mafiozët ortak si Damir Fazli, grumbulluan toka troje e miliarda lek, ndërsa në 10 vitet e pushtetit të Edi Ramës, po i pastrojnë duke investuar në komplekse banimi kulla e resorte. Përveç dhëndrit ja marë bërë Maltezi, lavatriqja më e madhe e miliardave të Shkëlzen Berishës është Shkëlqim Beshiri, i cili po ndërton palate, kula e komplekse vilash në Tiran, Durrës, Lalz, Vlore, Himar, për të cilat tatimet, drejtoria e parandalim pastrimit parave, antikrimi ekonomik dhe spak e din që nuk alojnë në rrug bankare, por nuk hetojnë se nga vinë. Provja në objektet, pasurit e shumta të Shkëlzenit, lidhja ekonomike me Shkëlqim Beshirin, faktet e shumta se ato kanë burim rushfetesh e marrë nga bizneset doganierët tatimorët, ndërtuesit, kryepolicët, ministrat, tokat e trojet që ka grabitur dhe me burim nga afera kompleksi Partizani Gërdece Çesdia. Prov për pastrim parash është fakti që firma Lim M SHPK me pronar në letra Shkëlqim Beshirin e biznesi Shkëlzen Berishës, firmë që në tatimet deklaron të ardhura minimale si biznesi vogël familjar, madje në 3 vitet e fundit ka deklaruar humbje. Antikrimi dhe spak duhet ta hetojnë këtë shoqërim basi vetëm nga Bashkia e Tiranës në 7 vitet e fundit ka marrë 22 leje ndërtimi për banime biznes, nga Bashkia Durrës ka marrë 9 leje ndërtimi, nga Bashkitë Vlorë, Himare, Sarand ka marrë 12 leje ndërtimi, ndërsa nga qeveria me firmën e Edi Ramës ka marrë leje për 3 hotele në Himar dhe leje si investitor strategjik për një kompleks vilash e pallatesh me sipërfaqe toke 119 hektar në Lalz, ku 28 hektar është pyll me pisha pronë shteti Buzdetit, ndërsa urtakërin e ka me ish drejtore deputet PD-s të lidur në kontraband nafte e në armo me familje non grata. Nuk duhet lënë arres as fakti që një ndër ndërtuesit që nuk përmend Saliu është Shkëlqim Beshiri, sepse ai që është prej vitit 2007 ka qenë e është financues i familjes Berisha, ndërsa pas vitit 2003 u bë lavatriqja e miliardave të Shkëlzenit dhe krejt familjes non grata me ndërtime në logon e firmës Lim M SHPK, e cila pas provave të dala muajin e fundit ka fshirë skedën me të dhënat financiare në QKB. Për të tërhequr vëmendjen nga këto lidhje krimi financiar me ndërtimet, Shkëlqim Beshiri po hiqet sikur merret vetëm me biznesin e kafes Segafredo dhe Bar Clar and Coffee në Tiranë, ku çuditërisht sipas pagesave të thesarit të shtetit, shefat e drejtorisë së parandalimit pastrimit parave bëjnë pritje të shefave të partnerëve antimafie ekonomike të SBA-BS. Por drejtësia e re nuk po heton as financiarisht një familje të shpallur non grata për korrupsion të nivelit të lartë, lidhje me grupet mafioze, krime e pengim të drejtësisë gjatë pushtetit që po pastron miliardat në sektorin e ndërtimit, duke përdorur si maska biznese e persona me të kaluar të errët si çimi i pallateve të Zenit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.